Babai godet me thik djalën e tij 19 vjeçar. Më pas arrestohet. Një 19 vjeçar është plagosur me thik në qytetin e Fusharrëzit pas një konflikti për motive të dobta me babain e tij. Mësohet se i riu Oljon Mordodaj është transportuar në spitalin e Pukës, ku edhe po merr trajtim mjekësor dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Në policë është shoqëruar babai i tij, Anton Mardodaj, Në njoftimin e policisë thuhet Me zditën e sotme me njëherë pas marjes të njoftimit se në fshatin fusharës ishte dëmtuar me mjetë prerës një 19-veqarë, shërbimet e policisë kanë shkuar me njëherë në vendin e njëjarjes. Nga veprimet e shpetat të shërbimeve të policisë është kapur dhe shëqyruar në komisariat shtetasim iniciale AMA rrëth 55-veq, pas dyshohet se ka dëmtuar me mjetin prerës djalin e ti 19-veq, i cili është dërguar në spital për ndihmë mjekësore në gjendje jashtë rrezikut për jetën